edhe para pik masore, që sajet në TikTok, që sa vjetë du me 2019 thonë, që 2-3 edhe. vjetë, hiq ma shumë se 2-3 vjetë. Po 2019 jam e dhënë. Unë kam video Nështë në e TikTok. kom po si kone pamshë, po që është e pamshë është që 2-3 vjetë. Po. Rënë më zbo, që 2-3 vjetë. Dy Nështë vjetë ti e kom jam pa e parë, po ty pamshë. s'ka një kërkush. Ju dhe ju, kërkusë më kam. E që që po thëmë, ti, dash po folim, ju dishka me ta luftu menen, ju po në foli, atë unë e foli fjala si lopa kur të gjumë bagnën për i bëthës. Pasha lajnë, ti malësore, dash do të hajnë mu shka të dojnë, dash do të tojnë, po folim ta shka dhe shpirti, valla malësore në ka hy filoni, fisteki, shka po ta dhjune. Po ti se qik shqiptare, po folim ka dhe shpirti, pik, adin, apo dojnë kanë kalëzu, në falë shpreje malësore, në këtë dy një në dy një, në në më ki, me dalë një gru, ka dalë, me dalë një gru, me që herë që të kom, e herë që të kom e mi kalëzu gacha, qëfar gacha ka, qika shqiptarit, o, ja, e jo që ka e me ti se ke bo që të anë, ti se ke bo që të anë, po ku dojnë, malësore, ne, se njështë të të zdojnë, kof me dje, po si hashkalit, e si ramë, ti ke pa të gjithë respektin të në ke fitu për tëve. Për tëve, i nati. A dhe në ishe... Da, re, kuqit, kuqit. Kshht, kuqit. Da, kanë thonë, valla malësora, qështu, qështu, të dhe dalë gratë kanë folë, malësora për ty, gratë kanë dalë, nonat, plakat kanë folë për ty. Nonat që kanë patë mocanikat me ty qikat e veta, ju ndalë ju në gjujtë për ty. E po kuptonë? E që aja që gjithë për ty, për të këtë që ka prej barkin, edhe ka tërë mishë, po ka zëtë që këmë ka të mishë, këmë tërë mishë, barkin të në ke pikë, e për ta që kur venus, hop, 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 hop. E unë e si rëme kër kur s'ka dalë me shajt, po unë jam që kjo që më konë, edhe ju më gjithë qysh temi, ju gjithë kësajnë, se kur se kjo, ti e mësanik me qikëte me këtë madhen. Edhe mësanik e qikës sajna, e me dalë, unë e kom këndështu, ma e së, mu nuk më thëtë kërkush, me zëmë e gjithë, unë ty me gjithë nuk së më ka thonë kërkush, bashiq, po unë ty të këmë respektu, na ke qitë me kajtë, na ke qitë me, unë e lajpin të emër, pasha laj, këmë nëllë e ty të këmë qyë, unë e këmë patë 600 vjetë e këmë nëllë vëshme të këshuën e tyje, pra e minat ashtë ti, e pëse unë me thonë, he, jo më në budalis me nëllë, unë në lajfën të me pa malësore, pa ku shko është malësore për mu, unë në majë famë shumë, jo, se ti po të më thonë, okej, okay, e kini bo termina që ata shka po të adjune, a me da një gru shqiptarë, ose burë shqiptarë, me të fojë kjo e dyta. O, që unë krisi, kryte dritës unë krisi, kështu qarru, o, që këtu mo qarru syni. Se është ka kinduar që keme? Po që kë... Kryte dritës unë ka kërsi që pa. E majësore, tash po të folje dhe për veti. O, jo, me që një për shkëtë. O, ko që të hunë shabë babën. Dhe të mja që kësa në sytë pakës. Kof me dije, rënë më zbohët, rënë më zbohët, tash po folë për veti po folje. Majësore, si rëmët, si hashkalit, më nohën me ma qina më shkill me mytë kejtë komplet, se ma ka një nati. A ma shumë ti po këthesh, shqiptarë të mdojnë ma shumë ti, muan. Për tre, e, për tre. E kuptove që të fjallë? Jo kejtë, ashtë na kejtë në thashtë një gjujmë, që të harrojë. Që të harrojë. Ki shqiptarë, ki hashkalit që dojnë, rëmë. Po dhe ki, gaben, e shqiptarë të tema që më dojnë. Falë. I e dragoni, sa i bukur është që këtë djallë. Ti së ma që bërën që dhe dragoni, a dhe kanë të lukë. E me që të qash ka deshta ku me hi, ku me dalë, a dhe se këta këtu kjo po furtë, ka po furtë asë përinë. Ku po delë, pejtemi që temë. Pitim e s'pitim, me naqim, me ndeprej, me kakeqit më habet,
Mosi merr fjalët e hallkëve. Ti e din atë që më met. Edhe kaç. Edhe unë, ma unë ku më dhe për qëta matë, edhe në një shojë, në ha, 1900 fjallë. A ti si e që e që e e kam një pytje. Kur të komentan diku është që e mirë, ti ju këthe e shkeqe, pse? Pse, une, kur po lidzoj, se une zdi si kur ta shte që di me lidzu. Kur të o shpirtin, e ke shohu me rëpe me krejtë, pse o jo? A, po, okej. A din qysh, a i personi kur të më thëtë mu të hongë qa shpirti, a du të më kone shpiteme, me më thonë mu dyre, e jo në për rrjetët sociale se unë kurës jam, unë jam një non, unë jam një krenare non, që jam non. Mu në gjithë kushë me thonë të hongë qa të bofësha, unë nuk i pranoj që ta njëzë më thonë që ta fjallë. Hajde në shpiteme, hapi, rri, jeto me mu, ta në guzonë në panjë shpej, guzonë në mëra që ati me pletë me mu, kur kush nuk thëtë, pse për tipi folë ashtë që ta fjallë. Që ta po du. E jo me thonë ta hongësha, ta bofësha, po kush mu t'i e ti? Sa ku me dole në kurva ke gjithë kush më thonë... Jo, që e pësën së me thonë ta hongësha shpirtin, ta hongësha zemrën, ta hongësha lyqken, sensën. Jo, për mu blenë që kjo fjallë me më thonë ma shku ta hongësha, ta bofësha zemrën, shpirtin. Unë e kam qefë që ajë personë më ku në shpirtin, e me jetu me mu, e me ajë mundët gjësh ka me më thonë në shpiteme. Po në rrëtë sociale s'kam qefë me më thonë, se unë jam, unë apet, po thonë unë jam një nonë. U ba gërë. U ba ojshë, një ime pra. Talë e njërë. Tung, tung. Tung, shë shkirë. O, pa shë rëmëse. Kur ti komentan të kush pozitiv, e shë rëpë me krejtë. Da më qa shpirë të një ka dhe Upsë të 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 Ej, zëtë jam. Ani që shpallit që shpallit zani, anë kështë të ta, që shpallit zani. My best friend! Hello! How are you? Emre, çatı mayıza kombi. Ya var sana. Önümüzdeki yaz gibi mi düşünüyorsun? Bu çike mu kapik, me vay indirdi. Butik açmış, bu butik açmış, kıyafetlerin kalitesinden bahsediyor. Kanka ben de o zamana düşünüyorum, bana bir ay söylesene. Nasılsın? İyiyim, sen ne düşünüyorsun? Yok, yok, yok. Very good, very good. Güzel ha? Şşş, Mesur, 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 Mesur. Oh, vallahi dragon ona kursa kom lezu ça lezan. Ve çe kom morsam kapelçi edhe. Kız güzel desene. Wow. Wow, beautiful. Thank you, thank you. Maşallah. Maestro bu çift dilli, sıkıntılı bir arkadaş. Bakmıyor. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn. Brooklyn. Amerikanım, neyi güldürüz az önce? Arkadaşlarım, tamamdır. Maestrom, seni seviyorum biliyorsun. Bilmesin sende. İkam caş bin sağ. Eda teşekkür ederim. Chat iki kişi daha birer jeton. Om duket pomban. İki kişi bir jeton, bir bir. İkam elu. Çünkü bu du me bon. Neslihan Hanım teşekkür ederim. Son bir. Oh. O zaman kapanış geliyor maestro'dan. Chat. Ne atarsak iki kat eldiven varsa eldiveni de kullanalım. Anlaşıldı. Koku vic blun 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 blun. Që përma qenë mollin ka njerë së këraja e holven që e bojnë qështë të dyqysh, e grinë asë dyqysh. Qashtë të më duke ka të full që kë. Hajde njerë, zgutu se për dë, o dragon, ku me të mërë dragon i shkaj. Po qenë, po të me koni mirë i vjenë, më ko për qopë, më bëjnë më gjërë, më. Dragon, falemenderit.